Një takima s'pak i letë për të ndërmjetësuar, suar, ka që në i kreministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit Serb Aleksandr Rutic në Bruxelles. Polemikat e forta me styre u bon të ditura me njerë pas takimit me dyrë të mbyllura, nga liderët e Kosovës dhe Serbis. Unë nuk e di që farë t'ju them, të jemi sinqert me ndoj se zjatja e bisedime dhe flete dhe për rezultatet, ura d'akord për të vazhduar dialogun deri në fund të korikut, shpresoj se kjo është një gjërë rëndësishme që mund të garantojnë pacjen dhe stabilitetin, Çdo gjë tjetër do të ishte e panevojshme për tu komentuar. Delegacioni shqiptar nuk dëshiron të përmbush marrëveshjet që ata nënshkruan. Ata nuk duan të flasin për bashkimin e komunave serbe. E dyta është se ata kërkuan urgjentisht dhe menjëherë për të dëgjuar kur do ta njohim Kosovën të pavarur. I pyetur nëse e kishte fyrë kurtin, presidenti tha se si ishte përgjigjur ashpër, por nuk ishte ka përcyrë ku fyrin. Vucit që, që shprej se kurti erdi në Bruxelles në mënyrë që të mos pajtoj për asgjë. Unë thash që ne kur nuk do t'a anjojmë Kosovën, dhe pas taj a i shpërtheu, tha presidenti për mediat. Pas ti, krej ministri Albin Kurti tha se paracitit në truizën e bisedimeve ka të propozime, mes të cilave edhe në nshkrim në një marvishje të paches, ku Kosova dhe Serbia do të zotojshin se nuk do të sulmoni njëra tjetrën, dhe në këtë mënyrë i kontribuojnë për paqen dhe sigurin në rajon dhe më gjërë. Për ashtu kurti ka prezentuar një ide për i dizajnimin e marveshës të cefta, por si pas ti tri propozimet janë refuzuar nga delegacioni i Serbis, nërka ishë për cefta nuk kanë marë përgjigje. Dy propozimet e tjera kanë të bëjnë me vendosin e reciprocitetit dy palësh për fshirë edhe qërshin e pakica vetnike dhe pika e katërt është gjithja e të zhdukurve. Vështirësit për të mena gjuar dhe polemikat në të i pranoj dhe i dërguar i posaqëm i bëjes për dialogun për Beograd, Mjuslav Lajtshak. Nuk ishte takimi let, por është e rëndësishme që kjo takim dodi. Dy liderët reguon qartë se që duan. Dy liderët konfirmuon se nuk ka rrug tjetër për dy shtetet pa normalizimin e mardonjeve. Të dy janë të angazhuar për të punuar në normalizimin e mardonjeve për mes dialogut. Bashkimi Europian ka pritë shmërit të lartë nga të dy liderët që të ka përcen të kaluarën dhe të shtynë Kosovën e Serbin drejt të ardhmes Europiane. Slovaku shtoj se bëja prej që kurti dhe vucisht të shtynë Kosovën e Serbin Kuvendin drejt Bashkimit Evropian. Ndërkaj shefi diplomacisë Unionit Josef Borrell ka thënë se është i vetëdijshëm që procesi i dialogut mes Kosovës dhe Serbisë nuk do të jetë i lehtë. Mirpo, angazhimi i të dyja palëve është i domosdoshëm për popujt e dy vendeve. Palët bën të ditur si dialogu vijon me takimin e radhës që do të mbahet më 25 korrik.